Bordi drejtuesi i Agjencisë Suedeze për Bashkëpunim dhe Zhvillim, i shoqëruar nga Drejtorisha e Përgjithshme e Komanduar dhe përfaqësues të ambasadas suedeze, zhvillua një vizitë në Bashkinë e Shkodrës në kuadër të bashkëpunimit afatgjat me Shqipërinë dhe mbështetjes për procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Suedia dhe SIDA janë partner afatgjat të Shqipërisë dhe mbështetës të fortë të procesit të anëtarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në këtë kuadër jam këtu së bashku me kolegë nga bordi i SIDAs dhe ambasada suedeze. Kemi qenë shumë të kënaqur që patëm mundësinë të vizitojmë Shkodrën sot. Gjatë vizitës, përfaqësuesit e SIDAs panë gjithashtu nga afër një prej ndërtesave historike në qytet, e cila pritet të shndrohet në muze. Drejtoria e Përgjithshme e Komanduar nënvizoi se delegacioni ka mbetur impresionuar nga peizazhet dhe veçanërisht nga liçeni i Shkodrës, duke theksuar njëkohësisht rëndësinë e ruajtjes dhe mbrojtjes së mjedisit. Jemi informuar për të gjitha përpjekjet që po bëhen, për shembull lidhur me situatën mjedisore në rajonin e Shkodrës. Vizituam liçenin e Shkodrës dhe zhvilluam biseda interesante mbi rëndësinë e monitorimit ekologjik si pjesë e zhvillimit të rajonit, por edhe si një aspekt i rëndësishëm i procesit të anëtarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Gjithashtu patëm mundësinë të vizitojmë këtë ndërtesë madhështore këtu në Shkodër dhe mësuam sa ajo pritet të shndërrohet në muze. Kjo ka shumë kuptim, pasi ky është vërtet një rajon i bukur, jo vetëm për natyrën e tij, por edhe për historinë e pasur. Suedia pritet të vijojë të ndjejë nga afër zhvillimet në Shkodër si në drejtim të promovimit të saj si destinacion turistik, një fushë ku bashkëpunimi mes dy vendeve mbetet prioritar.